Chelsea na Leon se ka gjetur të portieri. Sepse shi portierin e ka patur portierin e kështë. 6 gola i këna shënus. 6 gola, po që shme të shënu të gol? Ushtri Mushica për ndryshe, portieri i Kordanës, drejtori kulturës i sportit ndjes në komunën e Prishtinës, një rezultat i thellë, 6-0. Me të dhënë drejtën, më kam befasu bashkëletartë me angazhim, me seriozitet, dhe normalisht, si pasoj e kësoj edhe erdhë këtë rezultat, ishë zumë rastet, anën tjetër kem shumë të mirë edhe në mbrojtje, edhe pse gollat tregojnë ato, po dhe njëkësisht zeroja që metë tregojnë për një mbrojtje të mirë, se jo gjithmonë portieri është meritori aty, bashkë me ekipën kemi qenë me detyra dhe mbrojtje, perfekt. Arritëm këtë rezultat edhe besoj që kena kënaqë edhe publikun, sepse publiko dojnë gola, dojnë lojt bukur, spektakl, sigurisht. Ta është nga pret një loj e shtirë. Me LDK-n. Me LDK-n. Një loj gëtëgja shumë e shtirë. Neve nga motivon kjo fitore dhe ne servime një motiv shtesë. Po, sërdisht. Qojmë pa leka.